القسم الخامس والأخير من هذا المتن المبارك ذكر في المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بالإيمان باليوم الآخر كنا كل ما يكون بعد الموت. Pjesa e pestë e këtij librit është ajo përmbyllja e saj. Pra pjesa e pestë e librit është përmbyllja e saj. Aty autori cek atë çfarë do të fol për ditën e ngjalljes së çfarë do të pas vdekjes. Wa dhakara fi wujub al-hijra min balad al-kufr ila balad al-islam wa hiya baqiya ila qiyam as-sa'a. Dhe gjithashtu aty autori e përmend çështjen e emigrimit, që ajo nuk është ndërprer dhe vazhdon derisa të duhet rinjall. Wa dhakara fihi aidan ta'rif ibn al-Qayyim rahimahullah lit-taghut. Dhe po ashtu në këtë përmbyllje e cek edhe terminologjinë që ka dhënë Ibn Qayyim rahimahullah fjalës tagut. At-taghut min at-tughyan min tajawuz al-had, yani tajawuz al-had fi al-ahjar wa al-ashyar, wa sar ya'budha min duni Allah, hiya ahjar wa ashyar. أو تجاوز الحد في العلماء والأمراء أطعن في معصية الله ولا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. فرا تقول أشت أن أنا جسور كان كنت من كلمة كفينة. أشت كلمة كفيرة جايز ده جاية شيء أتبران يريو. شوف تايا شوشتيا غور تاس جاشت غوري دروي أتبران متو ديرس أي أدوران. Apo ja të prandem me pushtetar dhe me dietar, duke u bindur atyre në atë çfarë është ndaluar ose ka ndaluar Allah, ndërsa nuk i takon binda ndaj krijesës duke kundërshtuar krijuesin. Na'am wa qala at-tawaqit kathirun wa ru'usuhum khamsa. Dhe thot edhe cek ato ibn Qayyimi që tagutat janë shumë mirë, po kohat e tyre janë pesë. Iblis na'udhu billahi minhu. Është kategoria e parë, më keq është iblisi, kërkoj mbrojtje Allah nga ai. Wa man 'ubida wa huwa radi an yu'bad min duni Allah, mithalu ya'ti ilayka insan wa inhani lak yarka wa yasjud, radit bi hadha fa anta tawut. Kategoria e dytë e tagutave është që të adhurohet dikush dhe të jetë i kënaqur që të tjerë të po adhurojnë. Siç është që të adhuroj dikush dikën duke u përmulur atij kështu me radhë, të jetë i kënaqur, të mos e qartoj për këtë veprim. Naam, al-thalith man da'a an-nas ila ibadati nafsi mithl fir'aun. Kategoria e tretë është që ta ftoj ai vet dikën që të adhuroj atë, siç është rasti i faraonit. Ar-rabi' من ادعى شيئا من علم الغيب فهو كاذب والله وكافر كفرا اكبر. Kategoria e katërt është ta pretendoj të fshehtën dhe ai padyshim është gënjeshtar dhe me kët është i dalur nga feja e Allahut të madhruar. Al-khamis man i'taqada an al-hukm bima anzal Allah bighayr ma anzal Allah musawi li-hukm Allah aw ahsan aw al-hukm bima anzal Allah la yasluh idha i'taqad fahu kafir kufr akbar mukhrij min al-millah. Dhe kategoria 5 e koka e taguta është që të besoj që ajtë që nuk gjë kanë me që ka zbritë Allah, këtë veprim është mëj mirë se ati që se ajtë që gjë kanë me që ka zbritë Allah, pra barazan gjëkimin e Allah me gjëkimin e tjerëve, ose thëtë që gjëkimin e tjerëve është mëj mirë se ajtë Allah, ajtë me këtë del prej fejtë dhe bëtë pa besimtarë. أما إن اعتقد أن حكم الله هو الأصلح للبلاد والعباد ولا يمكن أن يأتي حكم مثل حكم الله أو أحسن لكن قدم حكم القوانين أو الطواغيت لهوى في نفسه أو حب رياسة أو منصب فهذا كفر دون كفر كفر أصغر لا يخرج من الملة لكن على خطر عظيم. Kurse kategoria tjetër edhe ati që nuk gjikon me asë ka zbritë Allah është si që rasti ati që beson që ligje Allah të është mëj mirë se ligjet e tjera dhe nëse nuk është i përshtatshëm ligje askoj tjetër për se ligje të Allah që të gjikohet me të mirë po gjikon me ligje tjera për shkak dëshirës për pozit apo për shkak do një epshin dhe i pasuris apo do një gjithë tjetër. Kë me në këtë ras nuk bën kufër të matë që nëzirë nga feja, mirë po bën kufër të vagër që nuk e nëzirë nga feja, por është prej më katë më të më dhaja dhe është kënjeri është në vazhdimisht në rezik shmeri që të bëj edhe kufër të matë. Naam, khatëm Allah subhanahu wa ta'ala lana wa lakum bit tëvhid, wa Allahu a'lamu sallallahu ala nabiyya Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, zakum Allahu khairan. E lusëm Allah në madhruar që na përfundaj jetën tonë këtë botë me tëvhid dhe me një shmeri ndaj Allah të madhruar. Dhe kjo ishte ajo çfarë kishim për të thënë. Allahu din më së miri, wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina.